Në 6 mujorin e partë të këtij viti, komuna e Gostivalit ka dhënë 83 leje ndërtimi, mesatarisht nga rreth 14 leje çdo muaj, 12 prej tyre janë për ndërtesat kolektive banesore. Nga sektori për urbanizëm bëjnë të ditur se në periudhën e fjalë ndërkohë janë refuzuar 21 kërkesa për leje për ndërtim. Në periudhën 1 janar 30 qershor 2024 nga sektori urbanizmit janë lëshuar gjithsej 83 leje ndërtimi, ndërsa për shkaqe objektive janë refuzuar 21 kërkesa për leje. Prej 83 lejeve të lëshuara, 33 janë për ndërtim të shtëpive individuale, 12 për ndërtesa për banim kolektiv, 6 janë për projekte infrastrukturore, ndërsa leje tjera të lëshuara kanë të bëjnë me adaptim, ridedikim, rikonstruim, vendosjen e paneleve fotovoltaike e të tjerë. Njoftojnë nga sektori për urbanizëm pranë komunës së Gostivarit, po ashtu janë miratuar gjithsej 22 procedura për plane urbanistike. Veçohen dy si shumë të rëndësishme, gjithësisht sjellja e planit detaj urbanistik për bllokun 15 dhe një pjesë të planit detaj urbanistik për bllokun 20. Për bllokun 15 deri më tani nuk ka pasur asnjë plan urbanistik, ndërsa në pjesën e planit detaj urbanistik për bllokun 20 parashihet ndërtimi një kopshti për fëmijë. Thuhet më tej në njoftim, vlen të theksohet se Gostivari vazhdon të jetë ndër komunat me numrin më të madh të lejeve të lëshuara për ndërtim. Thuhet në njoftim dhe shtojnë se brenda kësaj periudhe kohore vazhdon të njihet si një ndër komunat më transparente për sa i përket sektorit të urbanizmit. Po ashtu theksohet se sektori i urbanizmit pranë komunës së Gostivarit me qëllim të rritjes së transparencës do të vazhdojë që për punën e vet të raportojë çdo 6 muaj.